të Lirisë koalicionit, ja të këshojmë zotin Bardh Spahia që i afrohet qëndrës votimit. Do të ndajt ekranin në dy pjesë, sepse do të shohim edhe mbritjen e zotit Celibashi në bashkinë e Vorës, në Vorë, aty ku janë shfaqur problematikat ditën e sotme, për cilën pati edhe prononcim nga ana e Partisë Demokratike zonja Tabaku, sikurse edhe atë denoncim që ju e ndoqët drejt për drejt. Mbrin zotit Celibashi, takohet me personat pjesëmarrës, do të votojë pas pak momentesh. Do të shohim nëse do të ketë edhe